je toka dizelfijare. Ja mi pare do të mbedhe mi qim, përqinë shqipare. Në një atmosferë festive, antarësimi i Shqipërisë në NATO mblodhi në kryeqytet mijëra qytetarë, të cilët u bashkuan në moton një vend, një popull, një ëndër, pikërisht në bulevardin Dëshmorët e Kombit, dikur simboli parakalimeve. Sipas festimeve për këtë ditë që e rreshton Shqipërinë për krah vendeve të Atlantikut të Veriut, u përshëndet nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, njëkohësisht dhe organizatorja e aktiviteteve kulturore me rastin e kësaj dite, duke u drejtuar qytetarëve si kontribuesit më të mëdhenj të kësaj ëndre tashmë të bërë realitet. Rama apeloi njëkohësisht dhe për zgjedhje të lira e të ndershme në përmbushje të misionit të vazhduar. Flamuri i Shqipërisë sot u ngrit mes flamurive të Aleancës NATO-s, jo vetëm për ta përfaqësuar ne shqiptarëve në familjen euroatlantike, po edhe për të mishëruar vlerat themeltare të asaj familje, që janë demokracia, liria individuale dhe barazia para ligjit. Të gjitha këto vlera nuk mund kuptohen pas zgjedhje absolutisht të lira dhe absolutisht të ndershme. Dhe pas këtij mesazhi të dhënë nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, në ritmin e muzikës dhe performancave të ndryshme, morën rrugë aktivitetet kulturore të organizuara me rastin e hyrjes së Shqipërisë në NATO.